Përshëndetje. Ngjarja mbrëmshme vrasje shtetasve Çek është një ngjarje shumë e rëndë e cila gjej rastin që të ngushëlloj familjarët e dy të vrarëve. Është një ngjarje e cila ka angazhuar policinë dhe prokurorinë të punoj për të identifikuar autorët edhe për të vendosur ata para drejtësisë. Ndërkohë, kërkoj ndihmën edhe mbështetjen e gjithë komunitetit, gjithë qytetarëve, në veçantë banorëve të zonës, për të transmetuar informacion për autorët e kësaj ngjarje shumë të rëndë. Gjithashtu, siç u kemi informuar, policia ka vënë në dispozicion një shpërblim për 30.000 eurosh për autorët e kësaj ngjarje shumë të rëndë, duke garantuar në këtë formë edhe anonimatin për personat që do të informojnë në policinë. A ka pas deri tani në një pistë konkrete për zbardhjen e autorëve, cilët me që ka pasur dhe 20 arrestime, 20 shoqërime për këtë ngjarje? Referuar veprimeve të para procedurale dhe hetimore të kryera në vendngjarje. Hidhen dyshime se autori i kryerjes së krimit ka qenë brendësit automjetit të dy viktimave duke realizuar nga brenda vrasjen e tyre. Gjithsesi, të gjitha provat e gjetura në vendngjarje, dëshmitë e tjerë nënshtrohen hetimeve të mëtejshme nën kryesimin e prokurorit zotit Besnik Cani dhe në bashkëpunime të do të thellojmë hetimin për sqaruar rrethanat e kësaj ngjarje dhe për të identifikuar autorët dhe motivin e kryerjes së saj. Mendohen të jenë më shumë se dy persona? T'ia lëmë hetimit dhe të mos flasim paraprakisht nëse nuk kemi të dhëna konkrete për numrin e autorëve dhe motivin e kësaj ngjarje. Drejtora, mos ne jepni detaje në lidhje me operacionin që po zhvillohet? Policia në bashkëpunim me prokurorin po verifikon çdo detaj i cili do të na çojë autorët. Gjithçka tjetër do t'ia lëmë hetimit. Jemi të angazhuar maksimalisht që këtë ngjarje shumë të rëndë, e cila ka tronditur mbar opinionin publik dhe në veçantë që qytetin e Shkodrës, ti vëri sa më parë para drejtësisë autorët e këtij krimi. Faleminderit. Faleminderit, padyshim. Faleminderit.